Besoj që deri në brenda 2020-s do kemi arritur tifusin gjithë në shtëpia të reja dhe shtëpia më të mira se ç'kishim. Brenda qershorit 2021, të gjithë banorët që kanë humbur shtëpinë në qytete dhe që nuk mund të kthehen për shkak se nuk ka mundësi rindërtimi, të jenë në apartamente të reja. Objektivi është që deri në fund të vitit 2021 të kenë filluar në pjesën më të madhe akomodimet e banorëve.